Përshëndetje, mirë se u kthyet në kanalin tim ton. Atëherë sot do vazhdojmë me vlogun e radhës. Sot do ikim në Akropoli. Pak a shumë e dini të gjithë se kush është Akropoli apo e keni parasysh. Un kam kaq vite këtu, nuk kam ardhur asnjë brenda, domethënë kam kaluar jashtë atë, po brenda duhet të paguash biletë dhe të hysh. Dhe nuk kemi hyrë, gjithmonë thoshim do vemi dhe nuk vajtëm. Kështu që tani është koha që të vëmë me Alesin të paktën. Alesia? Edhe këto, tani po shkojmë. Juve ndërkohë bëni subscribe, mos harroni. Edhe Alesni. Edhe like. Ikim. Ikim. Një bluzë të shkurtër cez, streqe të shkurtër ceza, çantën, atletet, sepse atje, Alesia, që se bukur është Alesia, vërë maskën pak? Iki? Iki. Atëherë, po të vish këtu ditët e javës, nuk është kështu kaq shumë njerëz, kaq shumë rrëmuj. Po neve nuk mundemi, se vetëm do dielën mundemi për djalin. Kështu që erdhëm sot, por në fakt është mirë që mos vish sot, të vish ditë javë. Besë, kemi akoma për ngjitur. Dhe nga jesin disa shkalla, disa kështu për shumë shumë. O, në shëtë në rëshasin po.
prap nukut. Atëherë, pas një vite shumë të lodhshme, u lodhe shumë të lodhshme. Po, erdhëm në fund të videos, që të juve mos të rani të bëni like, të lini në komentë dhe... Dhe bëni subscribe, edhe në Alessio. Dhe shifemi në për video tjera. Alessio.